الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. تداشر وليزر تندروار دجوس jemi ndalë këtu që t'i themi disa fjalë rreth problemit që na rrethon, që është ba shumë diskutabile dhe po flitet shumë dhe vazhdon të flitet, por këtu nuk do të them diç tjetër përveç se du të jap mendimin që ne rreth kësaj situate duhet të jemi me shpresë. Nuk ban të na mbulon, të na rrethon, të na kaplon pesimizmi. Se Allahu dhul gjelar thët, wala taknetu min rahmetillah. Mos i humbni shpresat për mëshirën së Allahut. Allahu dhul gjelar në Kur'an në thot, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Ka gjasa që ju sa gjëra nuk i doni, nuk i pëlqejnë, i mendoni në aspektin negativ, por ajo është hajër për juve që ju se din. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Nga ana tjetër ka ca gjëra që ju i doni, i lakmoni, ndërroni për ta, por nuk e dini se ajo është në dëmin e juaj. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allahu e din e ju nuk e dini. Allahu e din se cila është në dobin e juaj e cila është në dëmin e juaj. I dërguari sallallahu alaihi wasallam thot: "Ajaban li amril mu'min, kullu amruhu khair." Është për të habit çështja e besimtarit. Nga se besimtarin çka ta godet është në dobin e tij, edhe pse ai mund ta mendon se është në dëmin e tij. In asabahu sarra'un fa shakar fa lahu ajr. Kur i bjen një mirë, ai falenderon Allahun dhe për atë merr shpërblim. Wa in asabahu darra'un fa sabr. Kur i bjen diçka që s'ia bën qefin, që nuk është i kënaqur me te, por ai duron për hir të Allahut, kur ajo është kader prej Allahut, nuk është vetë shkaktar njeriu. Se në të keqen që është shkaktar njeriu nuk ka shpërblim. Edhe ati nuk i bën dobi durimi. Por durimi vlen në një gjë që i vin pre kader pre Allahu dhul gjelal, për caktimi Allahu dhul gjelal. Pra ju nuk e dini ku është e mira dhe ku është e keqe. Ju duhet ta kërkoni të mirën e të ikni për të keqes. Po që se ju godet diçka, atëherë është pre kaderit Allahu dhul gjelal, ose është për asaj që i keni meritua. Pra, muslimani këtë koncept duhet të ketë, këtë bindje duhet të ketë, se e mira vjen prej Allahu dhul gjelal, kurse e keqa vjen prej vetë vetës. Allahu dhul gjelal kur nuk i ban dëm njeriut, ve ma rabbuke bi dhallamin lil abid. Kurse si Allahu dhul gjelal nuk ju ban dëm, nuk ju ban zullum robëve të ti. Ai është i drejti absolut, ai është i mëshirshmi absolut, ai është që vetë mirë donë për robët e ti. Mirë po njëriu ndo njëherë vetë vetiju i ban dëm vetës. Andaj, qëka në mbetet neve? Neve për shdo rast në mbetet të themi el khairu fima khtare hudla. Hajri e mira është në atë që ka zgjedhë Zoti. Nëse e ka zgjidhë Zoti, ajo është për ne e mirë. Pse? Nëse na vjen mirë neve dhe na kënaq shpirtin, atëherë e falenderojmë Allahun dhe ai na shpërblen. Nëse nuk na vjen mirë,
Nëse neve na dëshpron, na demoralizon, por është prej Allahut dhe ne çka bëjmë, bëjmë durim për hir të tij, don të thot durim, pajtohemi me përcaktimin e Allahut dhul xhelal. Dhe për atë që ne pajtohemi me përcaktimin e tij, Allahu dhul xhelal na jep shpërblim. Pra, edhe kjo situatë që na ka kapluar, edhe kjo situatë që na ka ngulfatur, nuk duhet ta marrim ne me vajtim këtë, nuk duhet ne të bëjmë panik. Por edhe këtë duhet ta marrim dhe ta përcjellim ashtu si ka hije një besimtar. Si duhet ta përcjellim? Si duhet ta marrim dhe ta përcjellim? Ta marrim serioz. Por jo me panik, jo me stres, jo me humbje të shpresës, jo me të friguar njëri tjetrin, por me të inkurajuar se edhe kjo do të kalon, edhe kjo do të kalon. Njëherë një mbret i kishte thonë një dietarit, më shkruaj një fjalë të shkurt që të më bën mirë kur jam në gëzim dhe kur jam në pikëllim. Ajo fjalë të më gjindet. Edhe kur jam mirë, edhe kur s'jam mirë. Edhe dietari ia shkruajti një fjalë. Edhe kjo do të kalon. Edhe kjo do të kaloj. Që do në të thotë? Nëse je mirë dhe je gëzu tepër, mos u gëzo se edhe ajo do kaloj. Nëse je keq, mos u dëshpëro, mos u pikëllo se edhe ajo do të kaloj. Pra edhe kjo do të kaloj. Por do të kaloj, për besimtarët do të jetë shpërblimi, për jo besimtarët do të jetë ai mjerimi me të cilën janë mjeru, janë frigu, janë trishtu, o Zot. Prej kujt po friget bota? Çfarë ushtrije është kjo? Kuj ka aeroplanat ushtarak? Kuj ka ngrit tenkat? Kuj t'ja ka që tenkën të dera që i ka shtim renda? I ka shtim renda, i ka shtim renda, i ka izolu shtetet e fuqishme në botë. Ku e kanë armatimin? I ka izolu njërdit, i ka fut mrenda me një urdhën, subhanallah. Me qëfar? Me një ushtri të padukshme me sy të rëndot. Cila është ajo? Virus. Subhanallah. Unionit i thash, thash unë nuk besoj se ka virus. A korona, qëfar t'ja losh, emni virus, thash unë nuk besoj, thash sy nuk beson, thash jo, në basta asaj që ju thoni, qka nuk duket, nuk shifet, nuk nëhatet, nuk preket, nuk besohet, edhe unë nuk i besoj kësaj. Por, aludojnë ata që nuk besojnë fuqina Allahu dhul gjelal. Pse? Allahu nuk e shofëm, nuk e... Subhanallah. Pra, është Allahu dhul gjelal i cili ka ushtri të lojlojshme. Me një ushtri më të voglë, cilë është e virus, që nuk duket me sytë e rëndonë. Mirë po, ja që ka boni, e izoloj tër botën, e mbylli botën, i paralizoj ushtrit, paralizoj armatimin, paralizoj fuqin, shtetet më të mëdha, presidentet më të fuqishëm, janë frigu, janë të meru, subhanallah, pre kujt? Pre cilës ushtri? Subhanallah, pre ushtris, pre një ushtrije më të vogël të Allahu dhul gjelal, ku Allahu dhul gjelal thëtë, vëma ja'lemu gjunu dhe rabbi ke illahu, nuk e din ushtrinë Allahut përveç ati, përveç ati kush nuk e din se çfarë ushtrije ka, edhe virusi është ushtria ti, edhe epidemit janë ushtria ti, pandemit janë ushtria ti, pra edhe si kur të ketë dorë njeriu, me gjitha to, edhe njeriu nëse është shkaktar, përsëri është një ushtri e Allahut të cilën e kanë shkaktu njerëzit, por përsëri është ushtri e Allahut dhul gjelal i cila i ka të meru fuqit botërore, ka të meru njeriu në glob, subhanallah. Mirë po, ne si muslimon nuk të merohemi, nuk stresohemi, nuk trishtohemi, i marëm sebepet, marëm preventiv, mbajmë të pastërtin, mbajmë higjenën, respektojmë urdhrin, edhe u kryke pun, e lam në dorë të Allahu dhul gjelal. Dhe në, duke shpresuar, se edhe kjo do tjetë në dobin e njëriu, do tjetë, do të bjerë diçka të mirë, nuk ka të keqe 100%. Edhe keqe, do njëherë është e mirë. Andaj, ne duhet të pranojmë këtë situatë, si kur është, por duhet jemi si qelë. A akil, thume të uakë. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lidhe devën, pastaj mbështetju Allahu. Pra ne e lidhim
e pastaj mbështetemi. Kur ti mbështetemi Allahu Dhul Gjelal, atëherë jemi të garantuar, nga se kur i marëm sebepet, kur e marëm preventivën, kur e ruajmë higjenën, kur ruhemi nga njerëzit të dyshimt se mund t'jenë të prekur me virus, kur izolohemi nga njerëzit ashtu si duhet, dhe i marëm sebepet në tërsi, sikur, si duhet t'i marim sebepet? Sebepet duhet t'i marim, preventivat duhet t'i marim, sikur që ajo është që në mbron. E pastaj, i mbështetimi Allahu Dhul Gjelal, sikur ajo kur gjos në bën, s'mund ta në mbron, por i mbështetimi Allahu. Që do në të thotë? Preventivat edhe mbështetja në Allahu Dhul Gjelal. Nëse nuk mbështetimi në Allahu Dhul Gjelal, atër kemi gabua. Sa do që të mundohemi ne të mbrohemi, nëse nuk mbështetimi në Allahu Dhul Gjelal, e keqja në godet. Pra ne si muslimon, i kemi këtu dy detyra. Detyra e parë të mbrohemi, detyra e dytë të mbështetemi Allahut, ku Allahu Dhul Gjelal në kam su në Kur'an që të themi, kul len yusibana illa ma ketëb Allahu lena. Thuaj o pejgamber, thuaj o musliman, se neve nuk në godet as gjë tjetër nëse Allahu nuk e ka shkru. Nuk ka gjën të rastit. Këtë qështje vlezër të dashur dhe ndëgjuas të nderuar, kjo nuk është të qështje rastit. Nga se në islam nuk ka gjë rastisht. Ne e përdorim fjallën rastisht. Nuk ka gjë. Nuk ka asë një grincë të ndodhi rastisht. Por të gjitha ndodhin bikaderillah me përcaktimin e Allahu Dhul Gjelal. Pra edhe kjo ka ndodhen me përcaktimin e Allahu Dhul Gjelal, por ne nga kjo duhet të marim mësim. Cilë është mësimi? Mësimi jo është të themi subhanallah, ku është ajo fuqi që e boni këtë? Ku është ajo fuqi, ku është ajo ushtri që bëri këto, që na izoloj në për shtëpia? Me orë të caktuar, deri ora kaq edhe pik, mos dil prej shpije. Subhanallah. Mos dil prej shpije. U kri, nuk dalim. Pra, edhe ajo është respekti i urdhrave, edhe ajo është e prej pranimit të kaderit të Allahut Dhul Gjelal. Nuk protestojmë, por realizojmë. Realizojmë urdhrin e atyre që e din këtë, edhe pse shumica e mjekve për këtë virus korona, për virusin korona, thojnë se është një virus shumë i lehtë, nuk është aq i rrezikshëm. Subhanallah, nuk është aq i rrezikshëm, por shumë i trishtueshëm. E çka u bën tash? Subhanallah, nuk është shumë i rrezikshëm, po dhe nuk është shumë i rrezikshëm. Nuk ngjitet nga thithja e ajrit, nuk ngjitet nga ajo, nuk ngjitet nga kjo, ngjitet me të prekur. Subhanallah. Prandaj mjekët thonë se vendosja e maskave është për të tjetrin, jo për ato që vendon, se ato nuk e mbron, por të mos infektoj të tjetrin, vnojnë maska. Subhanallah, kur dola në qytet, pres largi, nuk i njifsha njërit, pres largu, më dukshin njërit krejt me mjekrat bardha. Tha, shu pas ka bon, kur shqyqat e shenkon maska? E kush tha ti vnojnë ato maska? Tha, ajo që ne nuk e dim qëfar është. I thojnë virus. A i ke po? Subhanallah. Kujdes po? Kujdes po? Por panik, stres, trishtim, jo. Nuk frigohemi, nuk trishtohemi, nuk stresohemi. I marëm preventivat, i marëm sebepet e mburojas, pastaj i mbështetemi Allahut Dhul Gjelal. Nga ajo që ndodhi, ka disa gjëra që nuk në e knaqin shpirti. Umbyllën punëtorit, umbyllën tregjet, umbyllën shumë vendet punës, madje që umbyllën edhe xhamit. Ja, subhanallah. Me gjithë ato, ne themi se edhe këtu mund kese dobi. Mirur, a edhe për mbyllën e xhamive pas ka hajrë, mund kese mësim kjo. Kjo mund kese mësim për ata njërës që dyrët e xhamive i kanë patur hapur 5 herë në ditët, një herë nuk e ka qelë derën e xhamis, ti bjerë në sejshdë Allahu Dhul Gjelal. Një herë njavët gjumaj që nuk falet që të rëkund, përveç se në xhami,
sa e sa musliman nuk kanë shku ditën e gjumat të falin gjumat, për shkak se së ne kalon punën, së ne kalon terminin, së ne kalon takimin, e tash sila, sila më tash, ku janë takimet, ku janë terminet, ku janë detyrat, ku janë punët, umbyll, me ka kret, subhanallah, pra edhe mbyllë e gjamive, pse na ka trondit shpirtin dhe vazhdon të na trondit, dhe lusim Allahun dhul gjelal që sa më shpet të kalon kjo situatë, ta kalon me faqet bardin, inshallah, pa prekje të me numrave të mëdha, pa elhamdullah si duket nuk ka numër të madh tek ne, me gjitha to, mbyllje e gjamive, jep një mësim, inshallah, kur dhe të hapen gjamit, shumë njerës do të thonë, do të shkojnë gjami, se valla, kur umbyllën gjami, abe nuk kam shku në gjami, ama kur umbyllën, vinke keq. Elhamdulillah, edhe kjo është një signal, edhe kjo është një dzidz, shpresës, imanit, se njeriu që i vjen keq, do shta s'ka tjenë prej namazgjive, nuk ka tjenë prej ehlis sala, me gjitha to që është mbyllë gjamia, i vjen keq. E pra ati që i vjen keq, që është mbyllë gjamia, a i pra pasit hapen gjami, duhet ta kujton edhe të falë namazin. Aty që i vinë keqë se është mbyllë gjamia dhe ditën e gjuma, pra kur të vitë gjumaja, duke qenë gjamia hapur, ajtë të kujtoj dhe të thotë, o Zotë, une kam qenë gabim, jëmë pendu, pra është momenti i pendimit, pendohemi të Allahu dhu gjelal, dhe bëjmë taube, dhe bëjmë istikfar, jënë mbyllë gjamit, subhanallah, po jënë mbyllë edhe kazinot, jënë mbyllë edhe diskotekat, janë bëllë dhe bastoret, janë bëllë dhe kafet, qajtoret, që një numëri math i rinis tonë, gjithë natën nuk hinjin në shtëpi, edhe pse prit ke nana dhe baba, atë tjetërin e ka prit bashortja, e ka prit fëmiju, ai kur ka shku në shpi, i ka gjithë duke fjetur, si ka pa fëmijët e vetë, se para se të flenë fëmijët, ai nuk ka hinë në shtëpi, jatash, ripra në shtëpi, shfridzoj këtë moment, ju kisha lut, ta shfridzojmë këtë moment, i thamë vetes edhe juve të dashur, vlezër dhe të nderuara motra, ta shfridzojmë këtë moment që jemi në shtëpi tona, të jetëm, ta nuhatim, ombëlsin, knërsin, familjare, se si jetohet me familjes bashku, se në shumë familje, njërzit nuk bashkohen, nuk takohen me zvete, pra është kjo shance e artë që ne ta shfrytëzojmë. Ta shfrytëzojmë, ta mësojmë Kur'anin. Prej kur jemi mbyllur, prej kur jemi izolu, që ata që din Kur'an kanë mujtë me mësu Kur'an, me gjithë diken me mësu Kur'anin. Me falë namazin, regullisht me smelon namazin, duke ndetur në shtëpi 24 orë e melon namazin. Kjo është tragedia. Tragedia nuk është pse jemi izolu, tragedia është nëse nuk din ta shfrytëzojmë. Pra, të falim namazin, të agjërojmë në këtë muaj të bekuar, në këtë muaj Shaban, që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thonë, Shabani vjen në mes Rexhebit dhe Ramazanit, shumë njerëz vinë nga flet, nuk ja din vlerën, të agjërojmë, së paku të hanë të njëjtë të agjërojmë, të agjërojmë pak më tepër në këtë muaj, të lexojmë Kur'an, se jemi të lirë, të falim namaz, të falim dhe një reqatën, namaz nate, të falim të hexhut namazin, që ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa ka qenë i lodhur, sa ka qenë i raskapitur, sa ka qenë i angazhuar, ka falë të të reqatë namaz nate, të hexhut namazin, pas të i ka falë salati vitrin, edhe këto nuk e kalon, sallallahu alaihi wasallam, ai i cili nuk ka pas gjunahe, se disa njerës tonë në thojnë, ne une nuk falem, o vlasë, unë s'kam gjunahe. Ti lomë këto muhabete, por të marim serios, të falim dhe një namaz nate, të falim namazin duha namazin, pejgamberi sallallusem në regullisht e ka fal, dhe në thot namazin i silës, të falim namazin që ka thonë pejgamberi sallallusem ka se vapi në një haqit dhe një umres, në një hadith ka thonë ka se vapi në një umres, cili është ai, jemi në përshtëpi tonë, e kemi shansën, e kemi momentin, pasi që të falim sabahun, të rrim në vendin ati ku jemi falur, edhe familjarisht, edhe bashorti me bashortin, po edhe vetë, me ndejt të vendi ku je falë, ku e ke falë sabahun, dhe të bësh dhikër, të bësh taube, të pendohesh,
të bësh istigfar, të lipish falje për Allahu Dhul Gjelal, unë edhe ti, të bëjmë taube, pra të pendohemi, të bëmi pishman për të kaluarën, dhe pastaj ti lipim, ti kërkojmë falje Allahu Dhul Gjelal, o Zot na fal, fali gjunahet tonë, dhe të lexojmë Kur'an, të i dërgojmë salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, deri kur? Deri sa të lindë dielli. Pasi që të lindë dielli, atëherë ka dy varianta. Njëna thot me një herë mund të falë. Si të lindje dielli, një 5 minuta pas lindjes së diellit, i falim dy rekat namaz. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, "Ki njeri ka sevapin e një haxhit dhe një umres." Sevapi më me një punë shumë të vogël, në punë nuk shkon. Kjo që nuk shkojmë në punë është e dëmshme për neve, se pa punë nuk jetohet normal, njerëz janë ngushtuar. Njerëz që kanë jetuar me mëditje, ka shkuar në punë, mbrëmje ka marrë një mëditjen dhe ka mbajtur familjen. Mirë, po këtu jemi ngushtuar në këtë rast. Ne kemi shumë familje që janë ngushtuar, prandaj ne duhet të kujdesemi për njëri tjetrin. O të nderuar, dhe të kujdesimi për njëni qetrin. Nëse ke në lagje, nëse ke një vlad, nëse ke një kojshi, nëse ke njëni lagje, apo në fshat, një njëri, që ashtë ngushtu në këtë situatë, o, për hirtë Allahut, ndihmo ato nëse donë të të ndihmo në Allahut, kur tjeshti më, në momentin më të vështirë. Ndihmo ata që është sot në momentin e vështirë, të të ndihmo në Allahut Dhul Gjelal, kur tjesht më vështirë. Andaj, Ebu Dherul Gafariut radiallahu anhu, njoni tha, o Ebu Dherr, më jep një deve, se s'kam, tha subhanallah, tha mere qato, i boni me shenjë më të mirën që kishte, tha qato mere, tha, unë e kam serios, tha, më jep një deve të rëndom, të thjesht, tha mere qato, tha ruja ato, se kem, i boni me shenjë, me i sharet, ka devja më e mira, tha qato mere, njeri u mendoj se po talet, po bon hajgare, mirë po e ki shumë serios. Tha mere qate, qate mere. Tha e badër, atë ruaje për një do një ditë të vështirë, atë ruje, mali mirë për ditë vështira, tha ruja ato, tha, më jep një qeter. Tha ato ruje për ditë vështirë, tha mere vlojdashur se jam të ta dhonë që ta ruj për ditën e vështirë. Që donë të thotë, ato që ka e jep sot ti, kur dikush është në ditë të vështirë, ty ajo dhe të gjindet dhe dhe të ndihmon në ditën më të vështirë. Dhe nuk ka ditë më të vështirë se dita e mahsherit, se dita e gjukimit. Ki izolim të ndëruar, nuk është tragedi. Po qka ne nëse dhe të izolohemi në ditën e mahsherit? Nëse s'kemi bo punë me të cilat do të na lejojnë të talujmë këmbën dhe të shkojmë për gjennet. Pra, të ndihmojmë njëni qetrin. Të ndajmë ato që kemi me njëni qetrin. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ta amul wahidi yekfil ithnain. Subhanallah. Mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kemi për çdo moment. Edhe për këtë rast, jon habit bota, jon habitur bota, kur në këtë rast e kanë kuptu porosin pejgamberike në lidhje me viruset. Është mahnit bota. Dhe me të madhe po shitet Kurani në gjuhët të evropiane e anglishte, po shitet me të madhe Kurani Kerimi, po lexohen hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në përkthime, për shkak të një hadithi të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për shkak të një porosie të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Cila është ajo? Tha, kur të ndëgjoni, kur të mësoni, kur t'ju vinë lajmi se në një vend ka smundje epidemike, tha mos u futni aty. Këtë dimë e kemi, këtë kanë mësu edhe evropiant, këtë kanë mësu edhe jo muslimant. Para 1440 viteve na e kemi që këtë sistemin e izolimit, që rrugdalja për kësaj qenë ka izolimi. Po ja që neve në kam su i dërguari sallallahu alaihi wasallam të izolohemi nga njëni qetri që të mos infektohemi, kur të dëgjoni se në një vend ka smundje epidemike, mos u afroni. Nëse jeni në atë vend, mos dilni prej aty, t'ja ungjit një qerve. Izolim, subhanallah, mësimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, mësimet e pejgamberit dhe të Kur'anit duhet me i marë me seriozitet dhe me krenari. Ka thonë, ta amul wahidi, jek fili i thnejnë. Ushqimi i një personit, mjafton për dy.
Subhanallah. E ke marrë një ushtim për vete, sa për vete e ke marrë, tamam. Sa për vete. Mos thuj, këtu është sa për mu, nuk ka më shumë, sa për mu, jo. Lirisht ndaje për gjysë, ke medalë edhe ti ingopur, edhe vllautën që dhe t'japish gjysën, se ushtimi i njonit mjafton për dy. E tash jo vetëm atë ushtimin që e ke marrë, që e ke prerë, po edhe në market, edhe në dyqan kur shkosh. Çka ki mendin me ble, qera herë, çka ke ble për familjen, kom ble kët për çka është ditë, për një javë, për mu çka është kom ble. Edhe tash ble qaq, sa ke ble, por bon diçka. Ndaje për gjys, ndaje në dy pjesë, ndaje në dy kese. A? Edhe gjysën ja qonë vllaut tonë të kujshiut, në vëjtarit, gjysën qoja familjes, vëllohi ka me qenë tamam. Me garancion të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam saj nuk ka fol nga këndi vet. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk ka fol nga këndi i tij njerëzor, por ai ka fol nga mësimet e Allahut Dhul Jalal, që mësimet e Allahut ai i ka transmetuar, ne ka komentuar dhe ne ka porosit që ushqimi i një familje vlen për dy familje. Ushqimi një familje, vlen për dy familje. Sikur ata të cilët kanë të blejnë ushqim, kanë të mirë mbajnë familjen, ata po të adajnë për gjys, nuk do mbetë të njeri fukara, nuk do mbetë të njeri pa buk, nuk do mbetë të njeri pa ushqim, edhe pse situata është ngulfatur. Thash edhe, them edhe njëherë, se kemi shumë njerës të cilët jetën e kanë primëditjes, jetën e kanë, o në trek ka punu, o dikund ka punu, o në mjeshtri ka punu me mëditjen, mbramje, ka marë mëditjen dhe ka shku ka mbajt familjen. Oshtë Allahu Dhul Gjelal ai cili në mbanë, mirë por ne duhet jemi sebeb, ne duhet jemi shkaku që ne duhet punojmë. Ja që jemi izolu, ja që nuk kam mundësi dikush të punon, e qka atëherë atin atyre duhet me ju ndihmu. Elhamdulillah, kem disa njerës që na jon lejmru, ka bol musliman që janë lejmru, hoxh, nëse ka dikush nevoj për një thesmil, për sa mendoj nevoja familjare, elementare, thonë ne të lejmrohen të ju, e ju na tregoni që dalim në ndihëm në këtë moment që të gjithë kemi nevoj për ndihmën e Allahu Dhul Gjelal. Kush e ndihmon vla unë e vetë, është ndihmuar nga Allahu Dhul Gjelal. Allahu Dhul Gjelal do t'ju e bereqet atyre të cilet ndihmon një tjetrin në këtë situatë, duke lutë Allahu Dhul Gjelal që kjo situatë të kalon sa më shpejt. Nuk duhet të marim, edhe njëherë them, nuk duhet të marim si tragedi, duhet të marim si mësim, si këshil, duhet të marim si kujtim se është Allahu Dhul Gjelal a i cili me një ushtripët të padukshme bën ata që sa ne bëjnë ushtria më fuqishme në botë. Të gjithë ushtrit e shteteve më të fuqishme që janë, po të ishin ngritur në këmbë, kishin mujt me shkatru, po, me shkatru mujnë, me shkatru njerëzin, këto e kemi thonë disa herë, se bota sot posedon armatim, me shkatru tër njerëzin, edhe ato jo një herë, 5 herë mundet me shkatru, po, me shkatru me bombardu mundet, por nuk mundet me i fut në përshpia kështu si që i ka fut ushtria Allahut Dhul Gjelal. Andaj, kjo mund tjese si mësim edhe për zulumin që është bon në rrugën tokësor. Subhanallah, njërzia ka heshtur nga një zulum fatal. Njërzia ka heshtur nga zulumi që u bashkë të muslimanve në Burma, që digjeshin njërzit për zgjalli me benzin, që futeshte njëri në gomën e traktorit edhe lidheshte edhe ndizeshte guma e traktorit që ai digjeshte për zgjalli. Digjeshin fëmijët me benzin, i kallin dhe i digjin për zgjalli. I shitën njerëzit të muslimanët e Burmës, i shitnin me para si rob, sikur në shekujt e mëparshëm. Pra, u shkatru. Subhanallah. U shkatru Siria, u shkatru populli sirian. Ikën. Dhe çka bën në Greqi? Subhanallah, i fundosën. A pak ke zulum, ajo që ju bëni zulumqari, a bashu desh ato fëmijë të fundosen në detja? E Allahu Dhul Gjelal është i drejti absolut. Ai toleron, por nuk harron. Allahu Dhul Gjelal toleron, por nuk harron. Zullumi që është bën mrenda kësaj dekade, sidomos gjithmonë po zullum tek muslimant,
Ama mbrenda kësaj dekade është bo një zolomi hatashëm, i të mërshëm. Mbi muslimant, bota u bo erverber dhe e shurdhër. Nuk e ngriti zërin. Njaja me të ma dhe qajmë se një tali shumë njërës kanë vdekur. Na vinë keq. Na vinë keq të vdesin njërzit. Ati kanë vdek shumë njërës. Po sa kanë vdek njërës në krahasim me ata fëmijët e muslimanëve dhe me gratë e muslimanëve dhe me pleshtë e muslimanëve që 10 vjetë që maltretohen, shkatrohen, vdesin, bombardohen, subhanallah, në Siri, kush nuk e qeli gojen të thot kadabe? O njërës, ka humbë mëshira, kur ngret mëshira nga zemrat e njërzive, Allahu Dhul Gjelal e ngre mëshira nga si përfaqe e tokës. Edhe dënohet njerëzimi në një formë që mendja nuk ta merë. Pra, në tjese kjo mësim për neve. Në tjese kjo mësim për neve ti themi njëre për gjithmon të keqes, jo, stop. Nuk i kemi thonë të keqes, stop. E kemi pa të keqen, edhe në është duk normal. Neve jo, si musliman, po flas bota, e ka pa të keqen, e ka pa zulumin, nuk i ka thonë stop, nuk i ka thonë ndarë. Ti kusht këtu atje shoqata humanitare individ, amar, shtetet si shtetet të fuqishme, kanë pas mundësi për 24 orë me ndalë këtë zulum në Burma, me ndalë zulumin në Indi, që 15 milion muslimanve ju është marë në shtetësia. Ku është bota demokratike? 15 milionve ju është marë në shtetësia dhe ikni ka doni nuk jeni ju të këti vendi. E munden me ardhë atë që janë musliman prej vendeve tjera, me marrë në shtetësi, ama muslimanve ju mjerët në shtetësia. Musliman digjen me benzin, musliman të hudhen në det, musliman të ju meren fëmijit atje, në kin, ju meren fëmijit, ndahen prindet prej fëmijive, prindet futen në përlogore, fëmijit ndajnë në përshtëpijat e tyre, me qëllim që të asimilohen fëmijit e muslimanve. Pra, ki zulum, a ishte në sipërfaqen e tokës? Po, më në sipërfaqen e tokës. Pa e shifni të njerëzit e mëdhej, të njerëzit me pushtet, të njerëzit demokrat, a e shifni këtë zulum? Po, më e shifni, po thëshin, nuk kemi edhe mo prova se në Burma po bëhet zulum, po bëhet skandal. Nuk kemi edhe mo prova se në Siri po bëhet zulum. Subhanallah, atje po lufton filani me filanin, mare atje po lufton kufri me imanin, atje nuk lufton filani me filanin, atje lufton kufri kundër imanin, lufton jo besimtarët kundrat besimtarëve të pafajshëm. Këtë them që të kuptojmë se jo rasisht, nuk ka gjo rasisht, jo, kjo nuk ashtë rasisht që ka na erdi, që ka na gjeti, e ka meritu njërzia këtë, por inshallah, Allahu Dhul Gjelal e shpëton mbar njerëzin nga kjo traumë, nga kjo tragedi. Tragedia më e madhe është nëse ne nuk marim mësim për kësaj. Tragedia më e madhe, se kjo do të kaloj, kjo do të kaloj, edhe kjo do të kaloj. Qka tha i dishmi, o mbret, edhe kjo do të kaloj. Po, valla, edhe kjo do të kaloj. Në piti është koha, edhe kjo do të kaloj. Por ne, a do të japim provimin? Ne tash jemi në provim. A dhe ta japim provimin, apo edhe tash do të ngeli? A dhe të falim namazin, a prap do të anashkallëm? A dhe duhemi me zveta, përsëri dhe harrojm? A do të ndihmojmë një një qetrin, apo do të anashkallëm? Pasit lirohemi, a dhe të kujtohet që të rrim, se ishte mirë valla mendet me familje, pram fëmive, pram prinderve? Elhamdulillah, diskotekat, bastoret që pati protesta për mbylljen e bastorve nuk kanë mundësi me mbyll. Qeta, kush ta mbyll? Nuk ka mundësi me mbyll kazinot. Jo, ka mundësi me mbyll kazinot. Nuk ka mundësi unë i ri me shku me në shtëpi, unë duhet rrinë kafe me shoqëni deri në ora 1 ditë natës, e tani dhe të flej deri në ora 10-11 ditës. Jo, ka mundësi ti me shku herët të shtëpia, po jo me shku herët, po mes me dalë hiqë. Ti që së në rishën në shpi, tash së në shkosh në kafe. Kjo është mësimi, pra, kjo është mësimi, kjo është ajo që duhet ne të mësohemi për kësat. Jemi në provim, a do të ndihmojmë një qetrin, apo prap do harrojmë. Pra, kemi kujdes, ta amul wahidi jek fil i thnejn, ushtimi i njanit mjafton për dy, këtë e kemi parim, këto nuk guxojmë të harrojmë. Pra, nëse marim mësim dhe japim provimin, atëherë kjo ka qenë mirë për neve, ka qenë hajër,
asa në të krahu shejën, vë hua sharrun leku. Ju disa gjëra i logaritni si të dëmshme për ju, si kur në disfavorin e juaj, por ato e në favorin tuaj. Këtë mëse harroni. Allahu Dhul Gjelal bën planet e veta, dhe planet ati askush nuk mund t'i asgjason, sa plane ka patur bota për që këtë periudhë kohore që, jam, që është izolu bota, sa plane ka patur, sa mledhje ka patur të paracitura, sa uthtime ka patur, sa termine ka patur, të mbyllora të gjithë, jëndal aeroplanet, është rahatu qili, nuk ka fluturime, subhanallah, mbi një milion njerës rrinë në qilë, kur është gjengja normali, jo tash, mbi një milion njerës non stop i kënë qilë, që fluturojnë, ku janë ata njerës sot? Kërrejt kanë betë në si përfaqen e tokës, bilet të izoluar, subhanallah, jo në izolu njerëzit e mëdhej, filon kryeministri, ka hi mrenda tje, filon presidenti, është izolu, filon presidenti, është preku me virusin, korona, filon, aman ja Rabbi, subhanallah, a ka plot fukara që se më prekur me ta, kjo është për të marë mësim pra nga kjo, edhe mes me marë si tragedi, po me marë si mësim, që ta forcojmë imanin ton, në dinin ton, ta forcojmë bindjen ton në fuqinë Allahut Dhul Gjelal, ta forcojmë bindjen ton në thanjët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, i cili na ka porosit të jemi gjithmon të pastër. Edhe ne gjithmon, elhamdulillah, ne jemi ata të cilët 5 herë ditët marim abdes, ne jemi ata të cilët së mund të falim namaz nëse nuk kemi higjenë në trupin ton, nëse nuk kemi higjenë në vendin ku falim, kusht është për të falë, tje se trupi i pastër, tesha i pastër dhe vendin ku falim, higjenë totale. Ne jemi ata të cilët i lajmë duarat para ushqimit, pas ushqimit, çka të prekim, i lajmë duarat sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë kur të ngrihenin në mëngjes, lajni duarat se nuk dini ku keni prek natën. Jo, këto mësime nga kush mund të vinë? Cila shkollë i ka këto mësime pejgamberike? Ja, vetëm kur vjen momenti, atëherë na kujtohet neve se si ka mund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para 1440 viteve të na japë recetën, të na japë projektin se si duhet t'i bëjmë ball virusit, si duhet t'i bëjmë ball epidemisë, si duhet t'i bëjmë ball pandemisë. Si i dërguari sallallahu alaihi wasallam, ne duhet të jemi krenar. Elhamdulillah, dhe xhamiat tona që janë mbyll, subhanallahu, kanë një hikmet, kanë një urtësi. Në shumë vende të Evropës, në Gjermani, në Itali, në Spanjë, është thirë zani, e zani është thirë me zmadhus. Si pas asaj që lexova, Allahu alem, inshallah është e vërtet, se në Gërnata, pas 500 viteve, thirët e zani publikisht, thirët e zani me zmadhus, pas 500 vjetve. Këtu thirët e zani për xhamit të mbyllura, tash thirët e zani edhe në Itali, thirët e zani në Gjermani, thirët e zani në Gërnata, në Spanjë. Ja Allah, wa asa antakrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Ne tjetë kjo si mësim edhe për njerëzit anti-musliman, për islamofobët, ne tjetë kjo një mësim se nuk luftohet islami, nga se islami e ka Allahun Dhul Gjelal mbrojtës. Islami e ka mbrojtës Allahun Dhul Gjelal. Pra, nuk luftohet islami. Mund t'i lufton muslimant, mund t'i mbyt muslimant, qëfar do që ti gjenë, ato e në fitim. Po edhe nëse vriten, edhe nëse mbyten, ata shkojnë shahit. Dallimi i madh është të vdes njëri që nuk është musliman dhe të vdes njëri që është musliman, që e beson Allahun Dhul Gjelal, që e beson Allahun dhe pejgamberin dhe beson ditën e gjykimit, këtë e themi. Pra, muslimanët janë favorit, muslimanët janë fitues gjithmonë. Andaj, çfarë do që të na godet, ne duhet të themi elhamdulillah, o Zot jemi dakord. Neve nuk ne e përthekon trumë jonë, se shumë i vogël, kapaciteti i kuptimit tonë shumë i vogël. Ve ma utitu min el ilmi illa kalila. Allahu Dhul Gjelal thot, nuk ju është dhonë juve dituri përveç se shumë pak. Shumë pak, subhanallah. Kur thot Allahu Dhul Gjelal shumë pak, qëfar mund t'jese ajo atëherë? Ajo mund t'jese që ne nuk dim shumë pak, për me ato që dim, ta lusim Allahum Dhul Gjelal, ato që dim, ta zbatojmë, ato që dim, është, që dim se është e mirë, ta bëjmë, ato që dim se është e keqe, të shmangim dhe të largohemi, dhe ta pranojmë kaderin e Allahum Dhul Gjelal, dhe gjithë gjithë që ka të në gjendë, ta marim me optimizam,
Me kujdes, po. Mos keq kuptohemi. Kujdes 100%. Panik 0-0%. Stres. Astaghfirullah, nuk stresohet muslimani. Ka deri Allahu dhul gjelala. I ke marë sebepet, i ke marë preventiven, i ke plotsu kushtet, të vëkel alallah. Po nëse vdes, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush vdes nga këtë smundje, ka vlerën e shahidit. Po sa shtu vdek kush, elhamdulillah, nuk ka shtu vdek kush. Dëgjova se me një vend, dikundi, ka vdek një plak, prej moshësve, ka vdek plak, kanë mosh, kanë shku organet, i kanë thonë familjes, nënshkruaj se ka vdek prej virusit, korona, nënshkruaj se ka vdek prej virusit, 1000 euro i keni. Subhanallah, dun të bën vdekje normale, të bën si shkak virusit, po ku doni qkoni me kërë? A doni të fajsoni virusin edhe para ta që se ka ban, virusi është ushtri Allahu dhul gjela. Duhet të fajsojnë, subhanallah, nënshkruni se ka vdek prej virusit korona, i keni 1000 euro. Po pse me i marë 1000 euro, ta shkruj antarin e familje se ka vdek prej virusit, kur ka vdek në vdekje normale. Astaghfirullah. Pra duhet të arriti numrin atyre që kanë vdek nga virusi, këtu të shtin me dyshu, se në disa vende që po rritet, po frihet numri i të vdekurve nga virusi, është i dyshim. Me gjithë ato është kretë diçka tjetër. Ajo që na tangon neve është, ne të marim mësim nga kjo, dhe të pajtohemi me kaderin Allahu dhul gjelal. Se, një njeri në herë, në udhtime si për ma anije, ishte prish anija, pashtë të dalë mua ka skaj atje, në brekë të dalë, prishet anija, mbyten njerëzit, njërë një shpëton, dalë nga dalë, delë në skaj atje. Kur delë në skaj atje, shkretin, s'ka njeri të gjallë, subhanallah. E qka bënë, bënë kadal kadal, pregadit një kaso, e pregadit një vend, delë mundohet gjuje diqka të mbjeton, gjuën diqka mbjeton, mundohet ande i kënde, shkojnë një natë, dy netë, njeri moshte, si pas ati i moshte i gjukuar për vdekje, po të ashtynje pak. Subhanallah, kur delë në gjueti i largë, kur shef kasollës i shkon flaka, i digjet kasollë. Edhe ki mjerohet, amon ja rabbi, që këtë e pata, unë së në bëjt tjetër më, me ndisë e bonë, ku do mbesë une, që kam gjithë kjo e keqe, po si pas ati, edhe si pas bët kuptimi ton, është kjo një telashe tjetër, është fatkeqësi, mbi fatkeqësi, ta është qatë kasollë e kishte, pak gjik ish pas mushtim pesha me vete, edhe të i digjen, ja Allah, subhanallah, qëfar është kjo? Kuraj është ullë, po me ndonë, po vajtonë me vetën, që kam muj me bo më tashë? Kur shi që vjen një anije, dal nga dal një anije, vjen, del në skaj, edhe shkon kasollën tashë. Subhanallah, kur i shef ki thotej, po ka erdhë të quve? Ishim duke ecur. Mirë po kure pan flakën, këtu habitëm, se këtu nuk ka njerës që banuen, thamë, subhanallah, kush qenë ka këtu? Edhe erdhëm të shofim që të gjetëm ty. Qka bon? E murën me anije dhe e vazhdu në rrugën, shpëtoj njeri ju. Shkaku i shpëtimit ishte djegja e kasollës. Djegja e kasollës për to ishte më e keqja, mirë pa i nuk e dinte se në djegjen e kasollës është më e mira. A i mendonte se në djegjen e kasollës është vdekja, por nuk e diti se në djegjen e kasollës është jeta. Është kaderi Allahu dhul gjelal, ne duhet t'i marim gjërat me optimizm, t'i marim gjërat me mbështetje në Allahu dhul gjelal, prande ishte kjo një porosi vlazërore në këto dit që jemi ngulfatur në ajo në bilë gjamiat, jemi izolua, me gjitha to, t'i marim këto me menquri, t'i marim këto me njerëzi, t'i përcjellim këto dit me humanizm, me zvete, që apysëm halin një tjetëri në telefon, por nëse kemi mundësi me shku shpet e shpet dikond me vizitu, e me japit halin, a ka smundje, a ka nevoj për barna, a ka nevoj për diçka, ka njerës që kanë të sëmur në shtëpi, nuk kanë barna, ka njerës që kanë kalabëllëk fmi, nuk kanë ushtim, ka njerës që kanë ngushtica, atëhere ne duhet të ndihmojmë një një tjetrin, pra edhe elhamdulillah, ka njerës që ndihmojnë këtë drejtim, ka edhe shoqata, ka edhe organizata, ka edhe individ, po ja që disa vlazni, edhe nëherë po e përmendi, disa vlazni personalisht mu kanë lemru, oqë nëse ka diçka që njevë dikant ashtu të afer që e ka situatën të ngarkuar,
na bon një haber, na tërgo, inshallah du të mundohemi të ndihmojmë, dhe kështu inshallah du të mundohemi një një tjetrin të ndihmojmë, duke bo lutja Allahum dhul gjelal që sa ma shpejt kjo situatë të kalon, dhe sa ma shpejt bota të merë frim rahat, sa ma shpejt njerëzit të marën frim rahat dhe t'ju largohet ki stres, kjo nuk zgatën, edhe kjo do të kaloj. Për lutja jonë është inshallah që sa ma shpejt, e tash jemi në prag, në pritje të muaj të bekuar Ramazan, shpresojmë të Allahu dhul gjelal që bere nëse zgatën deri në Ramazan, bere fillimi Ramazanit të jese që na të jemi të lirë gjatë muaj të Ramazanit, ti kemi gjamia të hapura për faljen e namazeve, për faljen e teravive, për bërjen e iftareve, për ndihëmën dhe një një qetrit, po kjo është përsëri në diturinë e Allahut dhul gjelal, ne i lutemi Allahut për atë që na mendojmë se është më e mirë për ne, por përsëri bindja jonë është se më e mira për ne, cilë është? Më e mira për ne është ajo që Allahut e ka zgjedhë për ne. E lusim Allahut dhul gjelal që neve të na mëshiron, e lusim Allahut dhul gjelal që të sëmurit ton të sharon, e lusim Allahum dhul gjelal që mëkatet tona të nëjë bën makfiret, zemrat tona të nëjë zbutën, dashurin tonë me zvete të ashton, e lusim Allahum dhul gjelal që mëshira ti të jese pran neve gjithmon, e lusim Allahum dhul gjelal, o Zot, nëse kemi gabu, pa ne gabojmë jemi njërës, nëjë falë gjunahet, o Zot, nëse kemi gabu ndaj prindërve, ti lusim prindet të nabën halal, nëse kemi gabun dhe i bashortes të lutim të nabën halal, nëse bashortja ka gabun dhe i bashortit të pendohet, të lip halalëkun, nëse kemi gabun dhe i fëmive të anë, të ulemi të i përqafojmë fëmint, të ulemi të i mësojmë fëmint, të i sihariqojmë fëmint, të i gëzojmë fëmint, se gëzimi i fëmive, e sidomos të atyre që nuk ka kusht i gëzon, është una më e dashur të Allahu dhul gjelal, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sadakaja më e dashur të Allahu dhul gjelal është idhalu sururi fi kalbil mu'min, me gëzu një zemër që ka nevoj të gëzohet, me gëzu një njeri që ka ankth, një njeri që ka probleme, na me gëzu ato në mënyrat e mundshme që kemi, aj që mundohet të gëzoje vëllau në vetë, të të gëzon Allahu dhul gjelal. Lusim Allahu dhul gjelal që të na gëzon me të mirat e ti në këtë botë, të na e lecon të vështirësi të i kalon dhe inshallah të dalim nga kjo situatë me një mësim të mrekullueshëm. Inshallah pasi të kalon kjo situatë të jemi disa tjerë, jo ato që kemi qenë, të jemi disa tjerë, kom fjallën të jemi të përmirësuar, të jemi të mësuar, të jemi të dashuruar, dhe të afrohemi një një qetrit, me afrimin tek një një qetrit, dhe të afrohemi Allahu dhul gjelal. Edhe njëherë, e lusë Allahu dhul gjelal që ajë të na mëshiron, Allahu dhul gjelal të na mundëson që veprat e mira të izbatojmë nga të këqia të largohemi, ta shfridzëm kohën maksimum me lutje, me taube, me istikfar, me salavat, ti qëjmë salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kemi shansën, e kemi momentin që të bëjmë një orar, sa dhikër dë bëjmë, sa namaz dë falim, sa lexit kuran dë lexojmë, sa herë dë i dërgojmë salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe çdo punë kur ta bëjmë prej këtyre ibadeteve, në fund të bëjmë dua dhe të themi, o Zot, për hir të kësaj që këmbo, në i prano lutjet tona dhe në ndihmo o Zot. E sidomos salavatin e pejgamberit salavusim, të mos harrim, të bëjmë tradit, të ndërua, kur kemi një lutjet të pësachme, jo vetëm për këtë, për qëta herë, ti dërgojmë salavat pejgamberit salavusim, 100 herë, 300 herë, 500 herë, 1000 herë, ti dërgojmë salavat pejgamberit salavusim, e pas taj të bëjmë dua, ti lutemi Allahu dhul gjelal, e pasi ti lutemi Allahu dhul gjelal për ata që kemi nevoj, shqip, qartë nga thelsia e zemrës, nuk ka nevoj të bësh dëni marifet, dëni dikush të torë nuk di unë të lutëm arabisht, nuk i di qëfar duaje të bëjnë, a di qëfar duaje të bësh, duaja me pranuar është ajo që ti e bën nga thelsia e zemrës, duaja me pranuar është që ajo që ti e bën për prindët tu, e bën për dashamirët tu, e bën për mbarë muslimant, rabbe në gëfirli i veli valideje, Walil mu'minin, o Zotë më falë mua, prindët e mi dhe mbarë muslimant. Duaja ti përfshin të gjithë njerëzit, të gjithë muslimant, ajo dua është e dashur të Allahu dhul gjelal. E kur të bëjmë dua, pas duas që imi lutë Allahu dhul gjelal, atëhere përsëri të qëjmë salavat, pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ajo dua është e pranuar. Edhipse,
Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Allahu dhul jalal nuk e refuzon salavatin. Një salavat ja dërgon një musliman, një muslimane që ja dërgon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu dhul jalal nuk e refuzon. Pra salavatin që ke dërguar para lutjes e ka pranu. Salavatin që ke dërguar pas lutjes edhe atë ka pranu. Atëherë Allahu dhul jalal është i mëshirshëm, nuk e ndon duan tonë veç. Salavatin po e pranoj. A më duan të, jo, duan të ndë se pranu, jo. Atëherë pranon salavatin, me salavatin të mështjilu, duan të ndë e pranon Allahu dhul Gjelal. Ne kemi nevoj për që lutë Allahut, prandaj duhet të lutemi ati, pasi që ne t'i krym detyra ton, t'i qëm obligime tona në vend, që i kemi obligime fetare, njërzore, andaj edhe Allahu dhul Gjelal dhe t'na mëshiron. Lusim Allahu dhul Gjelal të rritë tan, Allahu në Islam t'i odhëzon. Edhe pse i kemi elhamdullat të udhëzuar, por t'i ban të qëndrushëm në din dhe ata të cilët kanë gabu, kanë ndetur në për kafiqa, kanë ndetur në për kafe, kanë ndetur në për qajtore, tër natën, e kanë qu kohën të padobishme, Allahu dhu gjelal edhe ata t'i udhëzon, të moshuarve ton të jep jetë të lumtur dhe shëndet të plot, zemrat e mbarë njërzimit, Allahu dhu gjelal t'i qetëson dhe nga kjo situatë, edhe këtë situatë, Allahu dhu gjelal të ne letëson. Lusim Allahum dhul Gjelal të burgosërit ton në këtë situatë, edhe ata të liron, të vdekurit ton, Allahut të mëshiron, atje ku ju bahen shte zulum dhe vazhdon të ju bahen zulum muslimanve, insha Allah, edhe ata zulumqarët mbushen me mente, shofin se zulumi sjell zulum, zulumi sjell zulum, e mira sjell të mira, në keqa sjell të keqen, in ahsentum, ahsentum li enfusikum, uaj nesetum feleha, nëse boni mirë, njërzimit, ja keni bëjë mirë vetë vetës, do t'ju bëjë mirë Allahu dhul Gjelal. Sa do që ne të mundohemi t'i bëjë mirë dikujt, nuk mund të arrim të mirën që do t'na bëjë neve Allahu dhul Gjelal për të mirën që kemi bëjë. Sa do dikush që banë zulum, nuk mund të bëjë zulum, sa do t'a shion zulumin nga i drejti absolut nga Allahu dhul Gjelal. Lusim Allahu dhul Gjelal, neve dhe familjet tona dhe mbarë musliman nga çdo vështirësi e kësaj bote, Allahu të na shpëton, Allahu dhul Gjelal edhe ditën e gjukimit të na lecon, nga azapi gjehnemit të na largon, në gjennetul firdaus të na bashkon. Amin, ja Rabbel Alemin. E kulu kauli hadha, wa astagfirullaha li velekum, wa akhiru da'wana, en ilhamdulillahi Rabbil Alemin. Pra duaje fundit e jona është, hamdi dhe falenderimi takon Allahu dhul Gjelal të gjithë mëshirshmit, kurse salavatet edhe selamet tona i akushtojmë edukatorit ton suprem Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, përshëndesin familjen e tij të sinqert, shokët e tij besnik, paqja dhe mëshira Allahut qof mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e Allahut, rrugën e Kur'anit dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahut të qoftë mbi të gjithë neve.